Ky emision mundësohet nga Podravka. Mirëmbrëma shikues, mirëmbrëma kado që po na ndiqni në këto momente. Jeni në Kosovë e jashtë a Kosova, edhe sonte kemi një super recetë. Te t'jof, se cila pjatë më e mirë se tjetra, se cila pjatë shien më të mirë, se cila garë më e nxitë se tjetra. Sot jemi në episodën e 9, ku Edi triumfon i pari me 28 pikë. Ma shkabon. Ej, pse ma shkabona? Se di. Opa. O, që co. Ma bona, thaj. Lori me 26 pikë. Ja, ma ka qafër, ej, ma ka qafër. Dhe Iliros me 20 pikë. Bravo! Sonte kemi salmon. Kujt si pëlqen salmoni këto? Nuk e... Pëlqen? A një e bolë mi e folë për ty, s'ko mu hongër kur. Rime, rrëdhe? Really? Me besua? Besëm. Wow, pëse? Gjysh i kush, s'po ka duke interesant. Njësh ki zakonish ko me ndu që është i borë, kurse ku më di që është i kush. Okej, e s'po ka? I garant është peshk i vjetën. Ja e kanë re o kush. I vje more. Jo ma i vjetër se te. Zi? Peshk të zi? Po, jo i zi-zister, po aty, te kafja në të zez. Po, e lese Gjulje zin që ashtë të zeza. E për një mes se hana? Jo, po e ha, dhe që s'u pëlqen. Po bën hajgore. Jo, nuk u pëlqen se me hungre ha. Ah, okej. Lore, te e rrit me salmon, pita me salmon të ndurës. Po, më përqenë, shumë edhe gatu i shpesh në pak. Okej, super. Njërat gamë të ndryshme. Edi? Unë u shgënjeva. Sa mëra? Ka qoha për Lori, që të dyqysh... Ka ka prej meni, a kupton? Ka qoha për Lori, për më do këtë si me hup. Ka pa ëndra, kupton, ka pa ëndra gjithë këtë kohë, ka thënë, nah, sa largë jam, sa largë jam. Unë për salmonin, nuk kom shkafoli, se do më thonë ka fola i bolë. A të vazhdojmë? Vazhdojmë. Shikues, epizoda e 9, kemi edhe 2 epizoda pas kësaj. Në ka ngell vetëm edhe epizoda e 10, ku kandidatët do të gatuajnë me mysafirët, e ndërsa në epizodën e 11 të tregojnë vetën veç vetë. Edhe pse gjatë gjithë këtyre jave kanë tregu vetën, sepse janë kandidatët e vetëm që kanë atë pregaditur me receta, kështë duar të rokitje. Që mysafirët i kanë lonë, veç me a upre qepër me i asistu, kapak. Po, është momenti që t'i ftojmë ata të cilët do t'na bashkan gjitë në këto momente. Do t'ftoj një personaj televiziv shumë vite, po e kemi në moshë të ri. Kemi aktor, është shumë simpatik dhe i doshë për publikon, është gurmani, pëlqen që atë shumë kuzhina, sa që me gruan e ti kanë edhe një emision kuzhine. Kom qenë pjesë në atë emision, kom marë pjesë dhe jëmë knaqë te për shumë. Gjithë do mas kur në fund e din që ki fmi, e din edhe fmi që në ata që mas miri ma me me që e vlerësojnë ushqimin se nëse e hojnë si ju ka pëlqyvë, nëse se hojnë, së është mirë si pas tëre. E kjo mësafirë sonë të përfaqëson Edin dhe me neve sonë të është Pisnik Ademi, Duart Rokitje. Shikët sa e donë ushqimin. Ushë, që amë e kërkëve. Lirë, që amune. Që amune. Shka ljove, ljore, që amune. Edi? Pis, hajda, mujte. Ka bo? Që e shtut? He? Dy pandimen tone. O, ana. Sire. E mirë. A kjo hangrë sot ishe ma jo? Ose sa arën dit kjo hangrë sot disa kjo arëto? Sot kom hangrë një 3 herë. 3 herë? Po, që ti një mu, po mënej edhe publiko nuk më vynë shumë me folën, në tregon edhe forma ime trupore. I lirë shabonë se... Niko kemi qenë me i lirin, ne se tash lirë ka kalun të shka tjetër, po s'po folin ma shumë. Ta është përshë edhe vetë, po. Vol. Me një asaj vetër, së me një. Smutër. I gjysëm, po. A të pëlqen salmoni? Naturisht që më pëlqen salmoni, kujt nuk i pëlqen salmoni.
Unë jam pak ma shumë gurman I mishit, mish ngrënës, po naturisht që më pëlqejnë salmone, kur e gatuj mirë edhe për vete e gatuj mirë. E të përgatit shpe? O, po, wow, e gatuj okay. shpe. Edhe për vete, po edhe për djemët edhe për dhuratë. A kemi a besu sonde se ti se alen musafirve, po, ha? Kime një duar, ti mund 7 të tonë në parë. Ah, okej. Okay. Ki shuanca, ko shuanca me vazhdu me qeni kuare dhe pasaj të sonde? Ti shua gjendje e në di që e diri është tu i udheqa, po? Jo, edi 28, 26, 20. Unë e i fundit fis. Kari është në vik. Do më thonë të kari, ha? Do më thonë 2 pika, për dori në kom jam shumë nërgjës. Pas në me majtë frontin, dhe me thona. Duhet me majtë. Okej, po provoj. Edhe pse... Edi ka për një deklaratë. Del ku del, Marfis, shërina me po. Del ku del. Së t'japim deklaratat forta si... Suksese. Thank you. Suksese, tu atrokitje. Rërni para se t'fillon të rëkitje. Atrokitje. Se Lori, a do I rish Gjakovës aty? Normalisht. E pra. I si? Edi. Lori, ata salmon me somon kanë me boson të. Oh, sa mirë. Po, do t'nashme të longer, po në mbeti pak në fund. E shikue, së këto momente kom eftu një persona shumë simpatika, knatësi që vitet po kalonë edhe është një ko jo shumë e gjatë që po kemi regjisore femra edhe ti për të sukseshme. Kemi një vajtë shumë simpatike që kone fundit I ka ra me punu edhe me Ilirin, dhe ta përfacio Ilirin sonte, për ndryshë është vajza e trajnerit të milion Armor Morina, eftojmë në studio Dina Morinën. Je, Dina! Dina, Dina! Se t'ju në avion për ty. Dina! Mirë broma. Mirë se na erdhe. A të pëlqen futbolli? Jo, në së këqiri kërë futbol. Ku? E kur babi shqeqon futbol, ku rinë ti? Në dhomë. Në dhomë, a, t'ashtë më sërën në balkon. Ja, ja, futbolin, diçka nuk e kam shumë për qefe. Prej nga dëshira me u bu regjisora? Dëshira që më karoni kohë me kohën para kamerave, edhe kër e kumë provu me kohën mas kamerave, e kumë pa që më I me apë diçka ma shumë, që atër ka lindë. U koni farë mesi mes më bu aktore dhe regjisore, po më në që kom marë vendim të mirë që Këm vazhdu me regjio me aktre. Shumë vendim të mirë ki marë, që dhe mos klipi I spoti kur I Dafina Zeqiri, që du cila kuan ka qene ku marruem? Larena. Po, edhe është pëlqy te për shumë, është pëlqy te për shumë, edhe që aty ma ndej dule dhe emri, të dhe në përportalje, një rrisore për. Është presojnë, që halja ma shumë se shpejte. Po, me I Lirin. Me I Lirin? Si ke punt me I Lirin? Shumë mirë I kam punt me I Lirin. I Lirin, bashkë me mu punojmë në serialin Byfe e Parlamentet, Edhe është njëri ma pozitiv njëtë që e kumë taku, definitive, e bënë shumë herë. A di që ka jem të mëndu une? Orna. Së zonën tjetër prap me poni lirë këto. Vesh me andru të avolinën. Gjës qysh. Besoj që s'kimi rapi shma. Asë një herë. Sukses të sonë dhe harova me të pytat vëllë që salmoni. Po. Ma kona. A di në pregadit? U shqish klasik way, kështu me shti në furë dhe qash. A kemi në furë sonde? Kemi me bo diqka. Kemi me bo diqka. E sekret, jam edhe I dinës. Okej, dhe shikues, është momentit së të aftëm edhe misafirën e tret e të fundit për sonde. E ja të përfaqësoj Lorin, me profesion e kemi, si kur Lori, këngëtare, me një zë fantastik të bukur, se kam intervistu ma herët, po më vjen për herët par me e pas në emision, kështë që kam knatësi që për kretë juve që e pëlqeni atë dhe zërin e sajtë bukur, taftojmë këtu në studio, Vesa Smolicën. Hajde, hapu derë. Oh, Ana, oh, no, no, Ana, dashnin të ti mos e merë, e di që mund është po zofer. Ana, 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 Mirë se na edhe pra me këndim, bravo! Kemi një shpishë, kezë fantastik, kezë dush me full hitë sonë dhe këto, veç dush me kënu. Okej, s'folli. Kezë, veç këna. Qysh jeni ajni mirë. Ca ke mirë ke. Cila kongë mas pak ti të pëlqenë e jotja? Nështë ta kreta të të parë, ata bëti që... Hajtë, kënoj e referin që hisë pëlqen ajo kënge ju t'ja. Ta është asë të më kujtu, ta ja. Se që kom një mëti. Ani, hajtë, mas shumë të zitë pëlqen ajo t'ja. A, mbreti trathis është. Hajtë, shkoj me referinin e saj. Mbreti trathis, mbreti trathis. Qa, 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 me mbreti trathis. U nga shumë në trepë sot më ngusë, nuk e të pëse. A, prega ditu shimë shpe.
Oh, her pasere, po më kam bunë dembele, do më thonë mami me motrën, ato krejt ku nga tujnë, kështë që unë shumë rallë e përjetoj këtë nësi. Ti pas ke fatë. Edhe kam dhe s'kam. Se? Tash, ku të largohen ato pi shpis, unë e mes vetëm edhe shkrymoj. Së djetë, nështë partneri të së shkuzhinjerë? E, ndoshta, ndoshta. Diku në vjeshtën e shumëtueme. Jo, nuk i dihet, po jo, di pak me gatu. Po, qa pregatis? Ka pak shto. Pastat, se në pak ma thjesht. Vo. Okej. Di me qek konzerva. Kse? Ka sa vuj, ha? Më varët, ashtë që shion. 4, 5, më varët. Ka së gjuki me sinë. Ja, ja, ja. Më nënë shumë lukëthi. Kretve të në dhanë lukëthi për së gjuki. Atë pëlqen salmonin. Shumë. Zakonisht të ushqimet e detit më qenë tepër. Jumë kënë du të mu lindë me një vend me zetarë, po ja që linda me një vend malorë, si që është... Ma ka ditë kjo me të gjitha, përshë? Ka ditë? Kjo dinë e ka bo për i natit krejtve. Krejtve? Se do është ta me të pojtë. A keni me fitu sonde? Se Gjakovarë edit, do është ta me të për i natë edit. Ska lidi? Që që ta bo një pytje interesante, shtar që? Hajde. Bërnja dhe, ja bërnë, për snivi. Po? Këto, a keni me... A keni me fitur? Unë besoj shumë që po, nëse kur gjo heqish nuk gatuji, Lori tha ti e vetë dezerti, kështu që... Gjot, galore! Suksese! Falimderit! E shikue, si që do në tradita, është momentit që kandidatet në mësafirët ti lojnë duart me orësët, ti fshin me... Salvetat borra dhe i pret ETC-ja dhe ekstra fruti me pëmët dhe perimet e produktet që ju nevojiten. Unë po largom të këgjullio e juve dëshiroj suksese! Të shumë se shfarë dhe si po pregatitet, wow! Kjo është një specialitet i Dinës, që ma të regojnë vesh ta nuk është mirë me marë të vesh të tjerët. Këtu ka edhe, ama, dy sene që i ka qitë janë, po ma të mirët. Halo, edhe mu kesh. Së mësha me kuptu, ta është e provojmë, të shyrëm Gjullio që falë nërësimi për nëpë. E merë një gjysë limoni edhe hajtë të dina? Që? Qështu? Dere, sa të harë gjotë limoni? Ama jo, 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 e ka marinu, e ka marinu. Unë është një limoni? Eee, ide. Me portokall, me portokall, ide. Unë me portokall? Me portokall. Me drez. Me drez. Eve, si të kemi? Mirë, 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 mirë. E ki rritë mjekërën? Pak po, pak po. Praktikisht, është sekret edhe e gjithashtu. Është një projekt i madhë që më duhet pak të dukëm si antik, i vjetër, i moqëm. Shkom vëlla ty, ja. A thu? Në duhet pak më bakështu. So, në mërë pjesë përgatitja këti salmonit? Qëfar pjekët e do tjetë? Besoj që në temperaturë pak më të ollë. Jo, me qenë shëmin të zetë vajë. Edhe dikon 15 minuta, edhe
vendosim, a dojmë edhe më furë pak në shtimat. Një 10 minutë që më furë, Dina ma merë me andja pa tjetër do t'a bojmë. Pa tjetër përshkak se e bon atipin krokante. Ne si për fundi ka një pjesë që lëkura që vetëm pjekët dhe zhjet mirë, ndërsa për mos me hup shien dhe mos me hup efektin e salmonit, do me thonë pjesë layer që i thonë, shumë dhe i ekspert, o zëtë. Të vendosim në furë, shumë tha Dina për ata dhe thrështë. Dina, hajde, shumë. Ana, thank you. Welcome, keep the finger crossed. Yes, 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 ta është finger crossed të Vesa. E, që më ka shtime bollore. Wow, ullik. Që kjo është më shti ruzan për. E, ta të mu po më interesën, që sa vite s'kam prejkë durë të tuja ullik. Jo, kam prejkë, kërë pasë, po vesh ku e këm hungrone. Jo, më gatu për dikën tjetër. Po gjithësësi tash është një faze fështirë se nga qëllun u letë me fara. E tash po duhet... Po mirë se që do bëjë ti tjetër po mos qëllonim me fara u letë? Po të mjek fara. Edhe sa u letë do është me i pasru? Ja shikoni, ja shikoni, ja që fa kam bërë. A ta japë një kompliment? Ke sy shumë të bukur. Faleminderit. Wow. Të vje komplimenti për një vajzë tjetër. Edhe po të bukur, do të tërë. Ku shiko këtë sy? Mami, kretira sylarëm, po, se kështu i më në kretira. Shumë të bukra, se sot të dinë egzistojnë thjerëza që shumë vajzat reja me thjerëza, po pas kësi... Mami ka ma të hopën, dhe më thonë gjyrën e syve, babi ka gjelë bërë, kështu që s'kom pas ta me dalë. Edhe Lori ka si shumë të bukur, Lori, s'kom ja komplimente, po... Lina më sudë, më thë, po të ljute, Lori, që parë si ka? Si të kam? Si ditë i Adriatik. Bukur, këto era... Hajde, Lori, hajde, se ka qef Lori shikus. Nisja, hajde. Hajde, Lori. Lori, si dhe ato si krepa. Unë të bëj një salmon me tomatina ose pomodorini. Hudër, pak krypajoj, po. Vaj flojil. Pastaj, i përzim bajrat, mund të hedhim flojil, mund të hedhim i qik. Varet se si do nda bërë. Rigon. E kemi rigon. Oregano shikue, se kjo i thot e rigon ati e ndosë. Ne i themi rigon. Ne i themi oregano. Ku është ai rigoni? Në dë një ai rigoni. Kësune afektin e njëjtë banë. Po dhe. E kisha lëmë. Qëre, nuk janë këto boj e këpucave, në duke mija. E dhe kemi oregano. Ama, po të shkojmë revet, dhe të qysh. Po të koha hi e kuzhina. Do i hedhim. Veqë në kuzhin ka me nejt prej nesën me të. Qa ta merë ty me anja publikisht, po tëftoj kështu në sezonën e tretë me qenë këtu me neve njëmë dhe tjarë. Okej, nashtë ta dhe mësoj, nëse mësoj këtu me gatu, ma mirë se që di. O, këtu mësoj. Okej, po, po me knatësin ma të madhe. Që kuaj se ta keni njëmë dhe tjarë sezonën e tretë, tërë, vazhda pasro, ule! Dova një bilet dhe më thënë. Dhe jemi tek tavolina, që po, triumfon, me tik që kuaj. A do del eri sonë të i pari, a do t'i ndimoj fisniku? Halo, aki këtë dilema? Qëre, ka i makun për Gjakovej që ka vru. Lutëm. Na drita që kemi bo, është pastru që kjo filetë e salmonit. Okej. është marinu me pak krypë dhe biber, o shumë pastrë, kështë tjetër. Do thejnë bat hudrës, këtu e kom dze tiganin për... Pjekje. Me pjekë. Qëka është kjo kuqe? Njëjtën ko edhe kemi panxar, i kom pastru një dy copa, edhe thjesht është ka zihet. Interesant. Edhe këtu më në qitash një thalë të hudrës. Shikues, po zihet panxari në panxar, dhe ta kemi thelbin e hudrës. Po, normalit të kishtë, që kanë thonë ata. Edhe, kej që ka duhet më qitë, është pak kryp, biber. Shikues, ka dit i dikon me thilë në misiona? Klutëm, klutëm. Klutëm. Ja, pra dhe biber të zi nga Vegeta. Edi, sa hanë salmon t'in Gjakov? Sa erë në vjetë? Jo, ma shpesh se në vjetë. Hajmë begi shpesh. Begi shpesh, begi. Se këta dalin të lumi krena. Po. Aty edhe i kemi bua to folete e këty ne, do më ta. Shumë mirë, shumë mirë. Ja heki shpesh, jo pas në gjithë. Sa na merë ku pregadit, ja fisne? Unë po besoj që maksimalisht 20 minuta hajmë i gohë. 20 minuta, wow, bravo. Suksese. Falëndesh, shihemi të dhoma rëfimeve. Të dhoma rëfimeve, shihemi shikue, se ndërsa tani është momenti që të shkojme blokun e partë marketingut. Për para se shkojme blokun e partë marketingut, mos harroni pëlqeni faqen tonë në Facebook dhe Instagram, pasion e profesion, mundësuar nga Podrafka. Këthemi shikue të shumë shpejt, mos ndroni kanalin, pas taj kur të këthemi nga marketingut, do të shkojme se ku janë afru me pjata.
kush ka me dalë sonte i pari, i dytë, i tretë do të jetë një gard tetë e vështirë sepse që të tre recetat janë me salmon, por se cili po e përgatit në mënyrën e vet. Ja pra Lori tepër e koncentruar me atë. Edhe shkoj me blokun e parë marketingut. Por i kthehem shikues nga blloku i parë marketingut, siç po e shihni, po qëndroj tek ETC-ja, tek marketi ynë, marketi i familjeve tona, por edhe marketi kandidatëve dhe mysafirëve tanë, të cilët çdo javë furnizojnë produkte duke filluar prej orës së, sepse fillimisht lajm duart, pastaj pastrojmë ato me borën, kemi patatos, pastaj kemi floilin, finesën, kemi produktet e vegetës, a, po marr dy supë këtu, fini mini, që i kemi krem supat e pulës, 3 minuta. Gjulje po mpret atje me ujin e vluar, por para se të shkojmë tek Gjulje, kemi pëmët dhe perimet më të fresta në vendin ton nga Extra Fruti. Më jertë e hangra një dredhës, shërbet, s'ka nevoj me në gjynë shëqer, heq. Që sa dardat vogla? Kujtë dalin këso dardat? Po dardat shumë të mira. Dhe po largohemi nga Extra Fruti, sepse, po na prek Gjulio. Gjulio, ku marrë dy të njëjta, një për mu, një për ty, sepse kjo është favoriti e ma. Kremi i pulës nga fini mini. Shikues, nëse nuk e keni provu, provojene, edhe keni me u binë që është super sup. E kur të bindene, ma ndej keni dhurat prej me një 5 supër. Super e shpet, super e shishme, edhe super e letë. Këtë që të themi në gjëme super? Gjdo gjë del super, do. Po, krejtë super. Me supën krejtë super. Po. Krejtë super. Gjulio, sot kemi salmon. Salmon. Se vendose salmonin, Gjulio, ta kemi? Po, sepse nuk e këshim borë alisht salmonin. Po. Edhe është një produkt që e duan gjithë. Është një peshë që ka omega 3. Okej. E për mu, Gjulio? Talash. Për vete, a? E, Gjulio, mirë është Gjulio, se po hargjosh. Hargjonuin. Edhe po, ku ngellem të salmoni? Salmoni zakonisht, vezët i lqon në lum, dhe për tjetuar jeton në oqean, ose në det. Wow, hajtë dhe njëre dhe njëre? Atere, kur ka pjesën e vezëve që lqon vezët, esën kundra rrymës edhe shkon në lum. Sa interesant. Ose përtjetuar jeton në det. Okej. Ose në oqean. Shqy që prandaj është dhe kjo në gjyren që ka edhe sepse jeton edhe në ujtë të ëmbël edhe në ujtë të krivur. Eta, shte e di që une s'muj me duru këtë pa u bu 3 minuta, une filloj. Duhet dine diçka për salmonin. Është një produkt që ka gojaj ndyrë, ndyrë të mirë, por e lufton dhe ndyrën. Që sa interesant. Kjo është domëse në shumë interesante. Shqy që mundemi të konsumojnë për problem. A talon ty në gjysë supën? O. Unë po vazhdoj pH, ty po të presen. Okej, unë do vazhdoj pak të shofë që kam bërë. Ku janë? Ku janë? Mësë kam bërë në i gabim. Po, nëse ka nga bu, mësohën. Pasion është me mësu. Gjërësie. Gjulio, ja, eshe mirë, falinderi, ja, eshe Dino. Me portokall, me udhër, me... Mos e leme. Ja, ja, ja. Ka përfundoj e gjitha, ja. E shof, ke përdojrë erza shumë mirë, edhe e ke glasuar me vaj, vetëm me eqen, e kullon pak, është mirë të ja kullon të ja eqen ma të indyrën, më guton, edhe... Në palon, edhe... Në të e boj edhe...
Salcën. Salcën do bëjmë me panxhar. Panxhar të kuq. Të kuq, të kemi edhe patate të... Edhe patate të belge. Belge. Shumë mirë, shumë. Dhe pa kaviar do e bëjmë si. Edhe kaviarin e salmonit apo të kargalesit? Të salmonit do. Të salmonit. Ok, në rregull. Shoh që mërzat e pas ke qarë sot. Ja, kjo ka qenë ide. Domos mërzat e Podravkës që janë numër 1. Hyn gjithandej, shkojnë me gjitha produktet. Dina ka insistuar. Shumë mirë. Jan këto erza. A vërë përqenë diri të atë? Po më përqenë, edhe aroma po vjenë shumë, shumë e mirë. Po më përqenë këtë gjamë mirë. Falimderi, Gjurë. Vete mos arro i që. Pa, pa. A tha që duke. Lori, si? Në furim. Duke se s'kena gatë të përqenë. Duke se juve, shukos edhe sa paste, da? Hoda pomodorinit, masi uskuqën pak, pasaj hoda rigonin, piperin e zi, kripën, edhe pak shëqer. Pas ke përdor vetëm antibiotik. Do me thënë, po, këna mos mumo. Edhe shëqeri, do me thënë, ka qenë që një sapër për t'ja dhënë. E ke kuptu pëse e ke përdor shëqerin? Po, po, pa tjetër. Sepse i eqen aciditetin që ka domatja. Po, domatja, sepse domatja. Do dim që domatja, kur konsumohet shumë, nga aciditetit e për një nga kriot edhe gastritin në stomak. Edhe në organizëm, po. Shë që shëqeri e ndimon që t'a largoj gastritin. Po, presim, tash. Me zi po presë t'a provoj. Tash këna mi pëngu këta. Presim që dalë e mirë. Super, edhe ko. Hadë, hadë shëp. Mirë, mirë shumë. Duke se gjysma t'i angërt juve, pa në e si e tek pjata. Ja, duke që po. Ishalo e metë në i thanë për pjatë. Që kemi bërë sot? Që bërë? Se shofë që pas ke bo një krem kosi, pas ke bo salat, pas ke përdojrë gogja kombinim të mirë. Kjo është krem kosi me... Me mente? Me mente, me... E dalova pak aromën. Me mente, me portokall. Livort portokallit. Krip. Edhe biberëci, këto, që kash? Super, super, gogja kombinimi mirë me menten, gogja i jep një freski, i jep një freski, edhe shkon, salmoni shkon gogja me menten edhe me kremin e kosit. Jemi tash në tuprit kur të zihet, jo? Edhe salmoni përthuj që kemi gati, kështu që jemi në përfundim. Pas këni bërë gogja kërkante mirë, duket, po duket gogja mirë. Me nëzi për pras me të po ty të hongër. Edhe unë me zi për pras. Jo me hongër vetë. Edhe unë me zi për pras. Ata dhe e qaj më vonat. Gjallit të agjës vetë. Nga erzat që a keni përdorur përveç piperit edhe... Nga erzat... Erzat e freskët, menten edhe... Menten e kemi përdorur, kemi përdorur piper nëse tjetër, kur gjo nuk është... Kur gjo, vesht jemi të i zi, do më thonë hudër. Kemi gjenë naturale. Po naturale, do më jalon shien e vetë. Kemi përdorur hudër të thrast. Po më vjenë mi që pas kanë qikë... Progres. Po dhe se mos t'ja hupim, mos t'i bojmë konkurencë shijes, se është salmoni është... Shumë jeshtë. Gjëna. Hade, hade Lori, hade. Janë dy vajzë të porina, trëndelina moj, trëndelina. Në në qëndis të omoj zhamina, trëndelina moj, trëndelina. Tjetra fliste o për dashurina, trëndelina moj, trëndelina. Ta shaklem atje, ta shasht. Një bache si një surgade, amandjallo se shmi mërë, amandjallo se shmi brave, apo unë mjera. Ti më je si një sorkade, zemrën se qma do gjepare, zemrën se qma do gjepare, o po une mjera. E të tjera. E të tjera, të tjera, të tjera. E të me zdojshë të më taktonin e portokale. Ngrije kokën e atë nëse më dojgjë mali. A këni ato bjen dy dajire? Ajo konga bjen dy dajire mëjnana. Pa. Dyat njësoj. Pa. Do thënë a e din mëjnana ime, do thënë a se din mëjnana ime. Edhe unë e ka. Nga se nga din mo ka. Bjen tri dajire mëjnana. Të trijat njësoj. Po, së është e vërtet. A din a se din. Do thënë a e din mëjnana ime, do thënë a se din. Që une njësë shkoj. Do a se din. Nuk e din. Nuk e din nona. Nona e din. Nona mbe fasikara. Uh, flakën që ka nona. Nona e ka dit, po bo kishe s'be di. Uh, non që pëtë njëmi mytë nënë në juj. Kush, pek nënë tri dajire të sa konë? Jo. Oh, binë tre dajire të mojnë në të trijat njësoj. Kjo zgotë të pa. A edin mojnë në i.
ta tjetë. A se dini mojnëna ime, se unë nese në shkoj, oh, flakën që ka nëna. E në shkofsh mu i pia e nënës, të qofë të rruga e marë. A, kur ta martojmë që të anën. Që kënë kina mi aknu. Ana. Tu i me disi gjere gjefi moj bio, tu mi bo qërë. A në kjo qërëp zve shkur. O, dhe, o për që ta jaknojnë. Ka unë e mërë se Salmoni u djekë. Kush u djekë? Salmoni se agurë. E kina re me vakë. Më thënë, që shmi ju të regu në aktënë, a gudzojë? Pak, shpo gudzojmë piliore, se nga bërtet lori. Sepse nga deformohet. Apo mune kamera mi kop? A është okej? Jo, pasaj do të arshit një më mirë. Nga në vesh pak. Jo, se nuk, nga iku komplet shia, nga iku ajo shia, nga iku... Aroma. Aroma edhe nxehtësia, edhe... Me rëndësi që po do kësi varkë. Vesh nga vim lundru. E kemi qamo, e kemi qamo. Qëtë parat jemi që e kina përfundu këtë? A, ba, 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 ba. Salsa. Në sy, e në kamar mali, shpirto të bime ty. E qaj me lot, o me lot në faqe. E po të vjenera, manushaqe. Rrëdëdëdëdëm. Qfar zoni ka? Në, u kush po flet për zë? Në ndosë ma, alo. Ska si kjo, qa që ëmëll, jo si personalitet. E përsi për në i gjëneve, këshu në një... Shka dush po, kur dush? Ose në një... Këshim mujtë. Sa shkuim, me naj program kështu, e bojmë një program tonin, që bashkë të, bashkë të. E kalim nushka. Një kolaj, kështë të një bom. Që do këndojmë? Bashkë më thu, që do këndojmë u zdi. Vesh në i fjallë, ku ta gjej kopë, në përshas fjallë dhe. Ky marak, maraku i shkret, nuk ma len zemrën në qet. Ku e kene shë plonë? Dashurin që kam për ty, nuk këndroj për këta dysi. Hajde i lip. Ky marak, maraku i shkret, nuk ma len lorën e qet. Dashurin që kam për lurin, nuk këndroj për këta dysi. Bam, bala, bam, bala, bam, bala, bam, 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 bam. Ram, bam, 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 bam. Na i leatë... U kuella, o, më falë Dina. O, Diego, më falë Dina. Shikue, suri këthyem, jemi këtu me maestro në Gjullion dhe me shumë maestro atje. Unë se di ku shka me dali pari. Se di asumë. Ka sha zotin gare fështirë sonë të Gjullio. Unë sot mendoj që ta fitoj unë sot. Fito shtetë, po ti e fitoj unë për ngrënje. A, për ngrënje, okej. Do t'i ajtë tre salmone sot. A i thrasim njën nga njën. Po i thrasim. Hajde po i nisi me Ilirin dhe Dinën se motë që kam pregatit fjatë, Nduar Trokitje. Jej, Dina! Ja, në shajtë respektit për Dina Knena, Dina. Ua, ua, farë dizajnë, Picasso, a? Picasso. Dina mujna me dojnë, a? Kamera apu shirë? E pas keni përshtat me gjaketën time. Meqi. Ju boft mirë. Na boft mirë. Ju boft mirë. Sukses juve. Falenderit. Pirunat, gjurel. Pirunat, pirunat. Hajde të katërtit për njëherë. Hajde një të katërtit për njëherë. Ka sapi. Apo mund është me bëjtë? Në ndjetë shumë. Jo pjatën e pasër. Vërk, vërk. E t'lutëm, dajna dhe vetë. Në të orë me vërk, vësh pak? Mirë. Ja, dursakja.
Qa ka këtu? Këtu qa s'ka, qa s'ka. Pa s'ka shikur. Qar nuk ka. Tu, dalë dhe njëra. Veç aromën qëfare e ka, mira. Po di, a është ambëlsir, a është mish, po... A tu esenca. Esenca, hajde suksese. Faleminderit. Shikoj spirunin në dorën e majt, sikën në dorën e djas. Dhe po e nisi me pjatën. Me që erdi e para i lirit. Me këtë që më shkon me gjaketën, a? Po. Këto pas ka edhe këpur, dha. Jo, veç patate. A, është patate. Patate belge. O, va, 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 va. Hajde, shkoj. Publiku atje, jashtë. Shumë nxehtë, shumë nxehtë. I kemë ca publicitet? Me publicitet. Me publicitet, po shkojnë anë sonde. Dëshja futa në marketing. Hajë, dhe marketing, publicitet, shikues, mos ndroni kanalin. Po shkojnë blokun e ditës të fundit marketingut. Pjatë fantastike, thashën fillim, gare vështirë. Shumë e vështirë, sot. 28 pike kemi Edi, 26 Lori, 20 e kemi Ilirin. Kush do të lëson të i pari, dytë i treti, pas marketingut. Wow, shumë tropikale. Kukue hangër kejt pasha, zote. Gjulio, si e veshti këto? Kam grënë gjithë ditë nësot. Gjulio. Po më thonë gjithë, më se atë gjithën. Mande u trash, Gjulio. E u trash, anë atër ma barkën, Gjulio. Nuk trashë në sermoni. Po më të në Instagram shtatë zane. Po më qëmë shtatë zane. Haje. A, va. A, kamera, kamera, kamera. Kamera, ju lutem, ju lutem, ju lutem. Wow. Ska bon kachoto. Në letër, do më thëmë. Ko? Mos me umbas. Mos umbas. Falë, kachoto, italisht? Po, në italisht. A na përkësant lutem në Shqip? E, nuk umbet aromat. Është me healthy, me shëndechme. Në përdoret skuqja. A me lori, më dull një halja. Une shikusit nuk e besojnë, është ta veç prej pasion e profesion, po dalin eksperta kuzhinë. Unë kam thonë lori, ka me lion kuzhinën. Ka me lion këndimin, po du me thonë, që habita. Shikues, ende po për typem, sepse se mi ndalë të angër me Gjuljëna. Thash, se cili salmon është e mingi se tjetëri pregaditur në mënyrën më të veçantë, është momenti së po e marë kështu djekë të pikantë pa to, se po e marë me kripë të detit. Po e ma kemi dhuratë. Apo na qënë pa to si në detit ajo, se Fibula Air Travel, për herë dytë ka me qudikon sot në detit, edhepse Vera i ku Gjuljo, por Vera ka me zgjatë. Me Fibulën shkon edhe në dimër për Verë. Po, shkon, qashtu është, qashtu. Shohim kush ka me fitu këtë pushim 7 ditë, ultra all inclusive. A ta fitoj Lori, a Edi, a i Liri, nuk e din, por që Gjulio ka një koment për këto pjata. Po, unë sot nuk kam koment. Nuk ke koment? Jo, nuk kam koment. Të treja pjatat ishin prezentuara dhe të gatuara maksimumin e tyre më të mirën. Dua trokitje. Dhe... Vjen shumë keq, as vlerësi nuk japë sot. Por, e kemi një vend par, një dytë dhe një tretë. Kur dëllëson të i pari? I treti ma i mirë. Ma mirë shkojmë për i tretit. Vazhdoj me tretin apo me parin? Shkojmë me tretin, e dëshprojmë një erë tretin. Lori... Vjen kesh, po sot duhet me shku... Shka lidhja, nga një qips. Vënd tret? Jo, s'ka problem se më rëndësi që e di që e kam shkri. E ka shkri, e ka shkri. Veç sasia e ullirit shumë që e kam bytë komplet shirën e salmonit. Për këtë arsye, dëmën mund edhe të aprovosh vetë. Vesa? Salmoni ishte... Unë s'kam komend. S'ka komend asë në salmoni. No komend në like. Me të pa komend, me të edhe pa salmon. No komend në like. Kemi një për në dytë. Edhe të parin e prezentoj unë, s'ka. Po, hajte. Oke. Hajte. Të parin apo dytin? Dytin? Hajte parin. Të rinë të dhuti. Parin, Gjulio. Hajte të parin. I lirit ja kemi dhe në parin sot. Aaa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 
Yes, yes, yes. Dyja pjatat ishin shumë të ngjashme, kështu që mendova pak tek Iliri se kishte merituar. Salcën e kishte pak më të lehtë, jo shumë të rëndë si panxharit, e ke ishte lehtësuar pak. Po, kjo edhe... Dhe vendi dytë. Tus, faleminderit. Jo, për që një ideja... Ta kështë makina vendi dytë ajo. Se kja për shporin. Kja për shporin. Pale që panxharin të apoj... Vendi dytë ajo. Kja vendi dytë, Gjulio. Kina fitu vendi dytë. Po e shpjegova. A e shpjegove? Po e shpjegova. Ishin shumë gjashme si pjata, shumë të njëra të dyja. Do të mirë thonë. Por, I love you. Por, salca e panxharit këtu ishte pak me letë, që bësh atë kombinimin e mirë, kurse tek pjesa tjetër ishte pak me rëndë. Se ishte e thjeshtë. E kërkuj kjo dyje? Duart Rokitje! I love you! Hate një kongë vjanë i të rejtë. Hajde, ve, salonit i hapë të rejtë. Ashtë dëmëtëri njërë e zgjellë dhe. Unë kam këndur në neve. Një kongë dëshbrimit. Një kongë dëshbrimit. A dina i kongë dëshbrimit? Se moj linde, moj në në. Një dëshpërum. Një imi shumë zhullë. Nuk ko kesh. Nuk ko kesh. Me cilën këngë e lëshën studion? Me cilën këngë? Me cilën këngë? Jo, më kubë. Hajde. Hajde. Italisht. Dina, hajde një këngë. Hajde. Hajde një qëkaf. Arabe? O, ja, habibi, Allah! Ja, Allah! Ja, Dina, ja, Allah! Rahmet, nun, mashallah! Bre, shikus, bre. U, knaqëm pasha zotin. Jo, veç para kamerave, po edhe pas kamerave, se di, jemi knaqë super sezonëm. Pasion e profesion mundësuar nga Podrafka, po japim fund epizodës së 9. Kemi edhe 2 shikues. Ende nuk dihet se kush do del fitues i kësaj sezone. Kush do të shkoj për sëri si vjet në deti? Mësë ndroni kanalin që ndroni me Kljan Kosovën. Ne do të akomi të djelen tjetër se ngele nuk fyt. Me shpresën që jeni knaqë sonten, që se nuk e keni pa epizodën komplet e gjeni në YouTube në Pasion e Profesion, po ashtu nga gjeni edhe në Facebook në Pasion e Profesion bashkë me Instagramin, po du me falenderu studijen në End Up, që mi ka fenirat të këmë kam prish, edhe Under, ateljesi gjithë një përgrimin edhe krejt ekipën e Pasionit natën e mirë dhe rjavën tjetër. Ky emision mundësohet nga Podrafka.